Itse nu është më gjykim intim edhe vetë kandidati i nominuar nga kjo parti tashmë Bedri Hamza, dhe në base pas 6 muaj, 7 muaj, PDK mund ta rikuperoj këtë problem. E vërteta është kjo, Esmeralda, se Kosova e tashme politike, leadershipi në pushtet dhe opozit, e ka të mjegullt pozicionin politik për temat më të mëdha që lidhen me marrëveshjen e normalizimit me Serbinë. Hezitojnë të dalin me qëndrim të qartë për asociacionin, për krye temat e mëdha që e presin Kosovën, cilën do qeverit që vjen nesër ta zëm. Dhe kretë kjo bëhet në orbitën e pritjeve për karburant elektoral. Kjo është shqetësuese. Komunitetin ndërkombëtar Quinti, sot sa po flas me ty, është për çudi, ndoshta edhe për të vajtuar kjo situatë politike, nuk e din çka po kërkon Kosova. A e dini ju çka po kërkon Kosova aktualisht? E ke zyrtarët e qeverisë të parlamentit, njëri që otë më nxës jep një deklarat kërësisht ekstreme, mes di tjetëri e demanton atë, në mbrëmje që otë një ministrë jep një deklarat tjetër, thjesht horizonti geografik politik kosovar sot bizotnohet prej papjekurisë politike të qëllimshme, apo të pa qëllimshme, nuk e di, por në duket parë duket një përpjekje skematizuar për të ndërtuar sa më shumë mjegull, sa më shumë paqartësi dhe paftësi apo thjesht kalkulim elektoral, zoti Berisha. Kalkulim elektoral, absolutisht. Ne jemi në si më thonë, në momente elektorale tani. Dhe duket se ky vokabular elektoral do të na shoqëroj fatkesisht për muaj të tërë. Zgjedhjet mund të mbahen tashmë në orarin e rregullt, kushtetues, në kalendarin e rregullt, në shkurt, por mund të mbahen edhe në vjeshtë. Kjo varet nga telekomanda, nga pulti që shaboni ju atje në Shqipëri i kryeministrit. Kryeministri Kurti po deshti mund ta çojë vendin në zgjedhje. Kurti do, sepse i ka votat në parlament. Mbase jo të gjitha, por mund ta çojë vendin në zgjedhje. Dhe kështu që dështimet epokale të kësaj qeverie në marrëdhëniet ndërkombëtare, Esmeralda, dështimet e jashtëzakonshme të brendshme në sektor strategjik të ekonomisë, dështimet për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar, Kurti dëshiron ti mbuloj me parulla duke u afruar, duke krijuar kauzën e afërsisë me subjekte politike. Me kë, me PDK-n, që dikur e quante gati si ndërmarje e përbashkët kriminale, gati si tribunali Hagës atje, gjë nuk kalim pa i thënë, Zoti Kurti, Partisë Demokratike të Kosovës, figurat kryesore të saj që ndodhen sot në Hagë, Zotin Thaçi, Zotin Veseli, cili edhe sot mbushi 57 vjet atje në Qeli, po, dhe ne që kemë raportuar aktivisht dhe në mënyrë sistematike për këtë realitet politik, nga viti 2014, Smeralda, Kosova nuk ka levizur fare në pozicionin ndërkombëtar. Ta përjashtojmë këto marrëveshjen e 4 shtatorit 2020, kur kryeministri Hoti në atë kohë nënshkroi në shtëpitë bardhë marrëveshjen në praninë të Zotit Trump me Zotin Vučić, dhe ku Kosova e nxori njohjen nga Izraeli. Një shtet i rëndësishëm, çfarë është Izraeli.